Si kurse është bërë me dje së fundmi, Jonida Vokshin do të prezentoj Big Brother VIP Kosova, krahas Alaudin Hamidit. Sezoni I parë reality show në Kosovë pritet të ketë premierën këtë vjesh, teksa ende nuk ka asnjë datë. Pavarësisht konkurrencës që programi mund të ketë me formatin në Shqipëri, raportet mes produksionit të secilit duket shumë I mirë. Madje Arbana Osmani, që ka prezantuar Big Brother edhe në versionin klasik të vendit ton, nuk ka nguruar t'i lejë një koment Jonidës. Krahas postimit të saj në Instagram, Arbana shkruan "Suksese zemër", tekse I ka dërguar edhe një përqafim. Ende nuk ka emra konkret rreth pjesëmarrësve, por pritet të ketë personazhe VIP nga Shqipëria dhe Kosova. Në Shqipëri, formati pritet të fillojë në fund të dhjetorit. Gjatë një interviste në NZA, Alaudini u pyet se cili ishte komenti I prezantuesës së formatit në Shqipëri në një nga takimet e përbashkëta të cilat kanë pasur. Si përfaqësues të shteteve që kanë licencën e formatit Big Brother, me doza humori Alaudini I ka thënë: "Edhe ju këtu, prezantuesi I njohur I Klan Kosova, zbuloi më pas se Arbana I ka thënë që çdo gjë do të shkojë mirë nëse I përmbahen rregullave të patentës." Gjithashtu zbuloi se procesi I sigurimit të drejtave të Big Brother për Kosovën ka nisur në tetor të vitit të shkuar dhe është mbajtur për muaj të tërë sekret. Duke folur mbi eksperiencën e re që e pret, Jonida zbuloi më shumë detaje për momentin kur mori propozimin. Ftesën për të qenë pjesë e projektit si fillim e mora nga telefoni pasi ndodhesha në Tiranë. I hipa makinës më një herë dhe u nisa drejt Prishtinës. E kam pritur me shumë qejf, dëshirë dhe vlerësim këtë lajm. Jam nderuar të jem pjesë e këtij projekti kaq të madh, që sigurisht do të shënoj një pikë të rëndësishme në karrierën time. Pritet që të jetë një super spektakël që do të bëhet pjesë e çdo familje shqiptare. Deri në javën e fundit, u shpreh ajo.